rendin e ditës për seancën e sotme plenare. Miratimi i proces verbalit seancës plenare datë 23.2.2023. Njoftime, debat si pas vendimit kuvendit numër 11 datë 16.2.2023 për caktimin e datës dhe kohës për debatin për çështjen me Goningën. Fillojmë me çështjet si pas rendit të ditës. Miratimi, po ta mbarojmë të pikën e parë dhe. Miratimi proces verbalit seancës plenare datë 23 shkurt 2023. Proces verbalin e keni marrë në rrugë elektronike. Ka ndonjë vërejtje? Nuk ka, miratohet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë sa jave është depozituar vetëm një projekt ligj nga Këshilli i Ministrave. Debat vjoj me rendin e ditës, debat si pas vendimit kuvendit numër 11 datë 16.2.2023 për caktimin e datës dhe kohës për debatin dhe çështjen me Goningën. Në lidhje me këtë pikë të rendit ditës, ju informoj se konferenca e kryetarëve me vendimin e saj numër 3 datë 7.2.2023 ka vendosur që në bazë të pikës 2 të nenit 89 rregullores, kërkesa e promocioni paraqitur nga një grup deputetësh të opozitës, interpelanca urgjente paraqitur nga kryetari i grupit parlamentar Zoti Ali Beaj, si dhe kërkesa për pyetje drejtuar kryeministrit, duke qenë se kishin të njëjtin objekt, t'i bashkoj për zhvilluar një debat në një seancë plenare. Seanca plenare datës 16.2.2023 me vendimin numër 11 datë 16.2.2023 ka vendosur që debati do të zhvillohet në seancën plenare datës 2.3.2023. Kjo pikë e rendit ditës do të filloj me paraqitjen emocionit me debat nga një përfaqësues i grupit të deputetëve në shkrues. Do të filloj me paraqitjen ndjes të interpelancës urgjente me prezantimin e saj në fillim, më pas me paraqitjen e mocionit me debat nga një përfaqësues i grupit të deputetëve në shkrues dhe do të vazhdojmë me debatin për prezantimin e pyetjeve. Koha për zhvillimin e debatit është e pakufizuar dhe në bazë të nenit 48.1, koha në dispozicion për çdo deputet do të jetë jo më shumë se 10 minuta. Po, zoti Boçi. Faleminderit, zonja kryetare, ju vazhdoni në mënyrë konsekuente të shkelni rregulloren e parlamentit. Deputetet e Partisë Demokratike kanë kërkuar mocion me debat, kanë kërkuar seancë pyetjesh dhe interpelancë. Të treja këto parashikojnë rregullore dhe nuk ka rregullore që i bashkon të treja në një, sepse si pas jush, pas kanë të njëjtën temë. Por kur kanë të njëjtën temë, pse harruat thoni që kemi kërkuar dhe komision hetimor dhe po e bëjmë edhe sot komisionin hetimor? Së është e njëjta temë, por jo, janë krejtë të ndryshme. Edhe kjo që thashun, edhe komisioni hetimor, edhe seanca e pyetjeve, dhe mocioni dhe interpelanca, sepse është e përcaktuar rregullore. Çfarë është seanca e pyetjeve? Sepse pyetjet ka frika i zotëria aty lart. Çfarë është mocioni me debat dhe çfarë është interpelanca? Si mund dilni ju mbi rregulloren e thoni, hajde t'i shesim toptan gjithane. Jemi ke tregu ku treg doni ju, i shesim me shumicë. Jo fare. Ne kemi kërkuar seancë pyetje është në vete, interpelanca është në vete, mocioni me debat është në vete. Pse bëni ju si kur i ngatroni pas ka një çështje? Po, po, një çështje është. Po, çështja ka disa aspekte, ka shumë aspekte dhe nuk mund të jenë të barabarta, nuk mund zëvësojnë njëra tjetrën, por zbulojnë aspekte të këti skandali komtar dhe ndërkomtar të bashkëpunimit Rama McGonigal në të gjitha nivelet korruptive, politike, komtare dhe ndërkomtare. Prandaj ju lutem shumë, mos vazhdoni me shkeljen e rregullores, ndani veç seancën e pyetjeve të kërkuar nga deputetët e PD-s, ndani interpelancën, sikurse ndani dhe mocionin me debat, sikurse miratoni komisionin hetimor. Miratoni komisionin hetimor. Argumenti këtu i dhën, i paraqitur, nuk mund të angrejmë sepse kemi ndërprerë funksionimin e ligjit për komisionet hetimore, është i çuditshëm. Kush jeni ju që ndërprisni funksionimin e ligjeve si pas dëshirave dhe ëndrave tuaja? Ligjet janë ligje, po hajde pra të lem mos veproj kushtetuta,
shteti i rregullit, hajde të bëjmë kaos në Shqipëri, sepse doni ju që ligjet të bëjmë pushim, kanë marrë pushim ligjet. Edhe ligji i komisioneve pas ka marrë 15 ditëshin apo pushimet e verës. Kjo është e turpshme, ju lutem shumë, zbatoni kërkesën tonë për ndryshimin e rendit ditës. Faleminderit. Edhe njëherë ju bëjmë